Ura e gur 200 vjeçare që lidhë Erviçanin me fshatin Bulo është drejt shëmbjes. Shqetësimi për degradimin e saj e ngrenë vetë banorët e zonës, të cilët vite më parë me iniciativën e tyre kanë ndërhyrë në një pjesë të saj. Krahas dëmtimit të vlerave të trashëgimisë, shëmbja e urës do të izolonte fshatrat Bulo dhe Erviçan. Banorët apelojnë për ndihmë pasi gjatë dimrit vërshimi i lumit e bën të rrezikshëm kalimin. Janë krijuar disa inondata se faktikisht Erviçani është vendi më i ulët në krahasim me dropullin e sipër me dropullin e poshtëm. Këtu mblidhen të gjitha ujërat. Edhe për arsye se janë krijuar inondatat, është prishur një dy qemer të asaj ure, janë prishur. Gjatë të shti sistemit, shfridizohet lumi, miren baza shumë nga lumi dhe krijohen groba të mëdha. Uji ka krijuar edhe një grop të madhe më te ura. Pas urës është krijuar një grop e madhe e cila uji bën si katarakt. E ashtu që kanë zjerë themelet. Çdo ditë ajo prishet karën edhe guri, karën atje dhe të gjitha edhe po prish bazamendi. Pastaj s'ka mundësi të kalosh edhe vesh poshtë në fush. Po, prish kjo urë se s'ka tjetër. Ndërkohë burime pranë bashkisë së Dropullit bëjnë me dije se projekti për të ndërhyrë në këtë monument kulture është gati prej kohësh, por nuk janë gjetur fondet.